Mirë mbrëma dhe përshëndetje dashur shikues të Klan Kosova, mirë se po takohemi me sot në një tjetër epizod të Apo Mje Zemër. Jam unë në Pakashtica pranë jush, edhe me mua kam dy super çifte, por së pari do na përmendim diçka shumë të rëndësishme. Për shkak se sot fituesi që fiton në Apo Mje Zemër do t'i fitoj dy bileta për në Turqi nga sponsori jonë general As Travel. Fitusi që fiton dy bileta këgja e pështilova fort, për s'ka lidhje. Mirë se keni ardhë. Mirë se gjeta. Po du me i përmeni, e kemi çiftin e par, e kemi Burimin edhe Bastrin, mirë se keni ardhë. Mirë se gjeta. E kemi edhe Mehedin dhe Gëzimin, mirë se keni ardhë. Se ju gjetëm, falim dirit për ftesën. Falim dirit juve që keni ardhë, po du më nalë pak të Burimi edhe të Bastria. Burim, ty të kam kërishi që sa vjetë, jo që sa vjetë pishë e moj vetën men, edhe sot në rohë kështu me najtë për hirë, si ndodhe kjo? Kërshi, më qëmë, po ti e ma i poshtë tërse anë. Po unë e ma i poshtëm. Po ma poshtë, dy ma holë ma poshtë. Mos nga kesh kuptu. Dy ma holë ma poshtë të. Po, dy numra ma i vogë. Edhe sot në rohë për hirë parë mu taku. Anë, kur së është bona e vjolla, vëdëm. Unë e mas vojë, vetën e kritikova, ashtu në sekund parë. Po, a di qysh, ajo që thujnë një fjallë për ullet të presi para, vëdhën, të presi për mësa së më ke thona. Qa ta? Jo, na përshu, ju të regova pak ma i shkat në këtë pjesë. Po, po, ja, ja, ty. Miru në zjerë. Falem dhe dhe shumë, falem dhe dhe shumë, në regull. Ma kesh më boj poshtë edhe dhe kjo, po mëndej, më ro ma poshtë, më ro dhejtë ti. Po, po, ja, s'ka se tani është hekurua, s'ka ku vjen. Do drejo me shkel të rini. Po, ja, qëfar se loj në kryshin, as njëra, ashtu. Burem, përdu pak më një pytë në lidhje me qenë se veqemi në Apo Mje Zemër. Në lidhje me Bastrin, a ma të regoni pak atë ditën kërin e taku burë hirtë parë. Që ke më interesan në fillim të emisionë në gjithë, nuk e dipse. Shtë me shi, dhe dishtë të torja, dhe kësi zane, me shi zakonisht merë veç kur dola, i ke po atë në të kongët, ishte shi, a ne kënejnë. Dhe që jeli po qonë për neve. Me Bastrin, motrën, do të thonë, e kom martu me për djallën e ozës të Bastris. Edhe... Patorë dhe plakë, thaj, në gjëri farqike... Një dasëm kërë u kam martu të më në kunoti motrës, ose djallë i mizës tjetër. Bastris, atë një dasëm në kona të varë shkëndijat e para, vëdhe kështë me të masnej, të shuka njerë të motrat e që më dhënë të mizja i kësojnë, është i madhë i pej vlasnive, kështu edhe kam një respekt kështë gjithë të madhë për të se është muhabet, që është bërë muhabet, të kalëzën se shka maj vjetër, dikur në 7 dhe shka vjetë nëse shka bëj i ko, edhe ko që të kalëzën gjithë se erë shkën kur të muhabetet i njëjtë, do në s'ti kalëzën. E aty për shku, e të të po, e që shtu mas ne i punoj keni varë butiku, e të se për ndryshë është e qajet, atje venit vështërës. Ne keni butik vështërë janë, e se në tanim për mes Facebookit, atëherë, e se atëherë fillimi Facebookit me dhe telefona, e kumë posë atër, u kumë të sti që e kumë të varë, në kja është diçka, i është ta, të dhe diçka, sti që të diçka. E në kompjuter tani një ed kontakt, e dhe kështë... Si farë, po, po, kamer ka dalë. A me ndonë që është me shëndosh një lidhje kur ka të bëjë, dhe më thonë, lidhje familjare, se ta shtrit, dhe më thonë, vesh Instagram, tysh, lidhje e vetë me po është Mark Zuckerbergu. Po, mësiti. Po të bash. Normal, për shumë në rast të unën, një farë forme, asë familje jeme, po asë familje e Bastris një farë forme, sa i përket familjes, është u konë nështa shmëllon muhabit i kryesor na dë, apo mujnë shmëllon a e kemë që thonë një gjutë për bashkës dhe shka. Normal. Sa i përket familje, dhe më thonë, asë kena posë nevoj me pyjtë për shumë par familje, për shumë nëse ka që është tek se jenë gjutë faktikisht në botë. Po, qaje. Për që jenë gjutë ma hitë. Po, po. Dhe, kështu që veç që në konë një farë forme, kur u morë vesh, si situaci, veç a janë në regullë këta dy si qefë, se për njëve të nështë o problem. Veç për hajrë, veç për hajrë. Bastrije për prej anës tone, që shukana e qasja e Burimit, cilën fore të ka lëshut parë? Burimin e në qëve më qëta? Wow! E mon men? Jo, se... Së kujtojtë veç, po, ta e kena bisedu që është jo në telefon, jenë taku ka një herë. Sigurisht, ka keni ardhë rrugës? Ka keni ardhë rrugës, sigurisht e keni mendu për shambull sa e në gjenjeron i titrin.
Ashtë... O, në e morë këtë më njëftu me këto. A po? Këtë me s'jam, baba, po më njëftu, jamër, me këshu më njëftu, se po në ashtë asë në gjoj, se po më këshu e dhe. Total, jenë 50 pikë. Prej zarës, deri në fund të emisionit, i kemi 50 pikë në total. Qëso pikë për jamër mendja juve dhe që kënejmë i marsat? Pytja po, kështë. A thonë, 14, s'po di. 30. 14 o 30? E lo mas të unë astem në 35. Ajt. Gatë për 35. Zgatë do. E nërë, prej, prej. 35 pik, në regull. Po dalin të media dhe të gëzimja. Mirë se keni ardhë për stretch tash. Dhe nëse na që është të foljëm stretch, ma vun, apet, vjo vetë, që shenja e një mirë, o mërzët. A që unë atë vesë për zëtë? Ja, ja, pritë edhe pak, pritë edhe pak, pritë edhe pak, me di. Përdu me pytë zërën në gëzime pak që shukona e qasja e parë me diot në lidhje me ty. Ditën e parë, para sovjeteve, tash për më gjemi u këthin kohë? 2005. 2005. Bëllë shumë. I'm on man. E kalu një kohë gjatë. I'm on man, gëzime të shukona, ja. Me qenë se në kemi qenë edhe në fakultet bashkë. Fillimisht jemi njohë vetëm si kolegë fakultete. Pas ta i dalë nga dalë, vazhdo më dhe me më njohë ma tepër, më lidhë ma tepër. Edhe e para ka qenë prej me diot. Unë se kom ndu asë njerët, se kom pritë asë njerët. Po tani unë njohë ma tepër edhe që sot ku jemi. Në dhe, po ka pjesat e jota? Në njohë në bankë, jo në bankë kamatë, po më nejë në bankë atë shkollës. Njerës të një piket shkuptuj këtë farë. Në banë katë shkollore, fakultetore, që amë një... Fakultetore? Në fakultet. Qysh kja jo, aje ditë e por, a mon me na jo? Jo, muti? Për dalim, për i bërimit ajo, ditë o konë me djelë. Po. Nuk e nuk e asë që në shi. Ja, do të rukonë me djelë, vëse atër në e... Asë që dhashë, atër në shkullona, ke bërë... Ashtë artistikisht, fakt. Motë, në shi... Edhe pse ka qenë shtator, po motë i mirë ka qenë atë. Po dhe, shkjo vera e vunë. Po. Me të thonë drejtën e diqin fund koridorit, vike i fardili, dishysh asjet, mu të rrun, aronë siguresa ta shka, po nuk e diqë që të smuj me... Po të afru, të afru, ta ishkësh e të i qukaj sigures, kaj sigures, a du? Sigur mu këthy, po mja, e që të jënë kona të... A ku zemë e thosh këndia, se për bje pali dhe... Këndia të po. Po s'mu prej këtë këndia, se jo... A, po s'pe dite që ata po thëmë, a dhe... E po që kjo ka qenë momenti tash pak ma seriosisht me folë. Momenti parë kërë jemi... Kërë kom pa, kërë më kara në qërpik, njerë tani në sy, që jo drejtë sy. Ka dalë ka dole, shtres, shtres. O pa, ka dalë ka dalë. Tani shkoj që është tu... Njerë më ullë kjo pak si ma largë, a vëdin. Njerë më në ullë që ati puna më shkëm hongër hudar, a vëdin, pak ma largë, po jo, tani shkëm të afru, tani ta në kohën kemi qenë edhe një bankë. Dhe prej atëherë, halo vazhdo në tjeni, po, bashkë. Po, po, sigurisht. E lumë dhe... Po, këtë aksirao të shtini qysh dush të i tash. Ja, ato e dhëmë të mas mirë të. A, po, po, ja. A, po, këtë në po. Para, disa muaj dhe, më i me thonë Verës, ble bash Verës, e ke thonë që mos t'i vje marrë me i dosht gratë. A ke thonë? E, vitë që të të bëjnë një serim, gratë për gratë, si cilit vetat. Po, dhe që ashtë të vetat? Ja, ka datë, si në opinion, janë njësën më më keshë kuptu. Si që? Po, po, me nëshë që gratë e huja, jo, jo, si cilit vetën dhe të dënë. Ka qenë, po, që janë njësën më më keshë kuptu, deklaratën, ata që dëshën më keshë kuptu. Mu ty besmanike që pikë është këptu e njëzë, dhe me zorgje e me di që ka qenë shumë... Po, shumë i kjartë. Kurër zumet ato. A? Ato të kurër zumet ato, me posëm që i kini marrë. Taman, taman, po. Qatë të ngratë. Qatë me shdim, qatë, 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 qatë. Qatë të do, që tjera tjera. Por me folë pak ma seriosisht, burë i vërtet e do në grune vetë. Shumë e thjeshtë. Falen dhe dhe shumë. Sa pikë pjo mërmenja që kini marrë në fund të emisionit? Së në hame. E di që jenë 50, po 60? 49, vëse? 40, 40. 40, 50. Se me 9 shënë nuk kena, vesh me 5 shënë. A, vesh me 10 shënë, po shkë kjo. 40 banë, 40. 40, okej. Së ka të mitë që e dajtë. Unë e përbena dhe në fillim që fituesi i këti epizodit, e fitohen, do të dy bileta për në Turqia. E kini do me ndion cili ka me fitu, a jo? Po s'ka lidhe kur të fiton, me rëndësi me fitu në A.
Kurti, të na dy port po shkojmë, se zbesoj që jasë travel i do në Bazanak. Po, Bazanak, se ndrati kena të vështë, res, shup, jena në me vete. Mirë shkon më s'mi do, edhe më steset për hotër të rëshqi s'pil shkojna. Edhe kështu qaj shkon me dikanë, nuk shkon veç vetë. Qaj, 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 juve ndryshëm s'pas kallë. Por gjithësi, plëtsojmë kushtet. I gjygimi në gjygim. Po, po. Nuk shkon vetë. Cili shkojnë në hotër në se Bazanak je, po. Zdo. Gjysëm laminat, të ne, gjysëm laminat. E dija. Aero krem e sopi, barë dhe zi. Qysh dush, për do në... Kombinim fantastik. Pa, pa. Gjyna mi ju do. Nëri, pa, vallë, mi do si mi vro, si thujnë e fjolla, vëdin. Po, vëllë, kena me bu një kërkis për Astravel. E, Astravel, a? Po në ndëgjen. Kena me bu një kërkis. Reklam ka cilën e për Turkijo, Astravel, a ne? Ko me bërtit në për asfalt, da. Okej, okay. Për shkak se, ju pyta për pik, për shkak se nëse mbesim në barazim, Helbet, ai çift që ju ka për afru pak rezultatit, ai e ka për parësin me shku të pyetjet e shpejta. Mm. Dhe tëtë pas lojës, do t'ki kemi pyetjet e shpejta, që do t'i kemë vetëm çifti që i ka fitu pikt. Okej? Okay? Ai na gati për me vazhdu pyetjet për burat. Gati, vështë të gashëm kena lena, vështë që a ditë me morë një pikë si të në zhëllit. Në pikë se zhëllit, një pikë ma shumë. Një pikë ma shumë. Në gjakerë në ashtë, dhe ma mirë. Okej, okay, tash do t'mi kërku grave me na e liru hapsiren, për shak se me djemë t'kira me shku të tavolina e pyetjeve, edhe ma ndej, vazhdojmë na me lojen. Jemi me pyetjet për djemët ose burrat, se po më kritikojnë pse pi u thu... Për moshkët. Për meshkët. Shpa, se burra është. Okej, okay, mas mirë, për meshkët. Për bazaneqt. Ashtë dhe mamë. Okej? Perfekt, oke, okay, fajnë dirit shumë. Mas një pej mizhve. Pej mizhve. Në ashtë e meritëve ma rritë rrugën për qëtë fjalli. Se dhe shush shush. Sarën e këti idiolet. Po, fajnë dirit, Adriatik. I kom tri pytje. Për se cilën, pytjet jenë të njejta, po i pare që kom e përgjigjë është burimi, e ma ndej me dhja. Burim, pytja e parë për ty është, sherri juaj i parë me gruan ka qenë për? Për çka? Sherri, po dhamë kështu një varë qërtime ose që shdush të që? Për fëmi. Për fëmijët. Okej. Okay. Për dhe se për s'ki për çka tjetër, valojnë. Po dhe? Me dhe? Te? Ja si ja për ishi vogjës. Njëjta? Njëjta. Zakonisht, nëse këtë dhe mi quajt grindje, jo, fjallose, jo, po... Po, qasht? Po e za mos marvesh. Mos marvesh. Mos pajtime për gjona që... Absolutisht, për fëmijët. Për fëmijët, okej. Okay. Perfekt. Pytja e dytë, bërem. Nëse gruaja juaj do të pasqyrohej me një ushqim, A. Do të kishte mbi dozë sheqeri, pra shumë ëmbël. Do të ishte një ushqim i djegst, i cili nuk vjen në veti për disa ditë më parë, do të thotë nuk mund të shmeqit në veti. Apo është si një ushqim i çuditshëm. Në kafshatat e para mund të marrni shije tjetër, tani hop një shije tjetër, hop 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 hop. Gjithmonë në raport me ty. Po po. Sheqer, mare. E të gëzot. E të gëzot, e djekës të vidon. Djekës vesh kërë ngutë të fëmija, ta ne bërë djekës të. Okej. Shërë, shërë. Në regullë, kusha me të parën. Bindonës shëqeri. Po. Me edhe? Kështë të përgumi kombinu shëqeri me djekës, të zdi që është kombinuat, po... Sweet chili, sweet chili. Êshtë ajësus. Kalëzhe masane, jone. Se... Jemë ferë. Ka si ushqimi. Çaja që po thuaj është e treta. Ushqimi që ditë shumë. Ja, ja. Ka shoh edhe para diçka? Ja, ja, më të parë, më të parë. Po po lun me të sigurtën. Me të sigurtën. E dia me të sigurtën, mos kënaq. Mos kopjo be. A kthe shpinën se po kopjo? Po. Pyetja e tretë, vrem. Von pas mesnatë ju e keni një thirrje. Do të thotë, nuk e hapni, sepse ishte një shok i joti me të cilën e keni lanë me u taku për me pa në lojtë futbolit nesër. Por, kje e bënë situatën ndyshuese, kur të qaqë që e telefonën, qka se se cili? Avdija Shfajt. Ko se se cili, apo? Rahmon e dyrë. Si do të reagon të gruaja juaj? Ju pyet tash, aja, thot, ju pyet se a ishte me të vërtit shoku, por nuk insiston ma shumë. E dyta, thot, insiston për me pa me po vetë, me sa so, thirjen edhe kryen debat edhe i thu pse
ishtë që ke shoku jem, se s'pon beson, që apo dyshon. Aja dhe e treta thot, gruajohet, do thot, pret pa zhurm, t'ju zëgjumi, dhe t'ju hy një kontrol telefonit vetë për me e vërtetu. Ja, e para. E para? Para, pyjt kush ke bujare, ani. Okej, okay. Dhe me thonë, ju pyet sa ishte me të vërtet shoku, por nuk insiston më shumë. Se një nësë, ok. E para, para. Ok. O e gru i shola, tu e në të ashoj, shola e thuj së të. Doj, doj, dama. Shola e thuj së të. Mendi, në gjarë është e njejtë, edhe për ty. Pas mes natës, vonë, dupon telefoni, për ti se qilë. Bot fjallë, do thëtë që shoku jetë ka thirë për me këshyt nesë më një lojtë futbolit. Edhe komplet kjo e bën situatën dyshuese. Çfarë oh. Kish reaguar gruaja atë? Pa po mështi me dyshu që zakonisht telefoni në gjojtë fshim. Po fi me kështu me palloma, me se tash emër mi fshi. Për një me mi fshi, a me hi mi fshi me hallakot nuk pe di. Po ja ja. Mhm. E para. E para. E para, e para. Ko bëja këtheva shpinë, mos me kopju hape. U me të të kopju, u me të të kopju me dhja. Me duket. Boz, boz. Me duket. Si thë ke njoni, thë ishë në ofer, thë ke falë ke thë kjo, ja, u lidhë këtë ma betë, që përta t'ja pon përgjena, ju përta pa po njështë të fullë, dhe përta shë në ofer. E dhe ty isha me të bëmë, po të një. Po dhe, këtë po inspirohet për i te. Se, mas emisionet, qka dhe që ti thët gruja, thët, vallam, që të taburimi. Doj më bërgi me o në tash. Fërë, bëllë mirë për lunë. Okej, okay, në regull, pytjet i kretëm, sepse tash ne po iftojmë gratë, edhe po ja bojna pytjet e njejta. Të shohim se ku janë përgjigjet. A keni okay. Më falë kësi ku ti e të ndihë mësë parë? I kena thirë dhe ambulantë. Jashtë. Po, po jam, kësi rastës besej që na vinë, është ta isha ola jo. Ha? Të që ke pytja, nuk se di. Ja. Betë të shihet. E shohë. Jemi rikthyer në skin bashkë me gratë edhe tash do t'i kemi pyetjet e njëjta që ja kemi bë burrave, po tash do t'i bëjmë pyetjet pastrisë edhe gëzimës, të shohim sa po ja çellojnë përgjigjeve, sa çan përgjigj burimi edhe Mehdia këtu në këtë valën e pyetjeve të para. Bastria, e komplet burimin pak më herët. Shere juaj i parë me gruan ka qenë për. Për çka u kanë shere juaj i parë? Më thonë, ti edhe burime. Për fëmijët nështëta? Për shambull? Se unë ka neherë luj me fëmijët edhe ishti edhe me kajtë. Burime nervozohet. Spa sa fajtë, përgjigja është e saktë. 15 pikë të para për juve, përgjigja është e saktë. Por i me bojë. Pyetja e njëjtë është edhe për gëzimin. Cili ka qenë shirë juaj i parë me Mehdin? Mehdia më është përgjigjë diçka, po tash ti ka zonë. Zakonisht nuk kemi shumë probleme me zvete. Para se me pas djalin, s'kemi pas asniherë. Kundështime, s'kemi pas prej që është në rise, pak bim kundështem, se unë ka njëherë e qërtej ma shumë, edhe bim në kundështem, po mendej ashtu shpërgjigje dhe kënë. Se diçka tjetër s'pom kujtoj që jemi... Pasha zotë i për në gjithë ka? Po e të gjithë sakt? Qa e bët vetër? Edhe pse kë ndështë aftë letë. Gjygimi, kuj në olti ma shumë. Po, me bo mu përvlu në shpëret duhe, kështë, vlen ma ka dalë, haj me dhe. Përgjigje është e sakt, 15 pikë edhe për juve. Përndyrit. Po vazhdojmë të ndje. Për mu u boqë, bëma urime. A, po, urime, urime. Falëndyrit edhe fëmijëve që kam po përpjene. Në ndimu në këtë rast. Jo, po më hajëri. Po, po, që mështë... Edhe pse alat vogël, po, jo, po dokumentu me kanë, që jo, ja keni po hajërin. Pyetja e dytë, Bastrije, kam pyet burimin. Nëse gruaja juaj do të pasqyrohej me një ushqim. A, do të kishte mbi dozë sheqeri, pra shumë e ëmbël. Do të ishte një ushqim i djegës, i cili nuk vjen vete për disa ditë, apo është si një ushqim i çuditshëm, një kafshatat e para më marrë një shije tjetër, masa një shije tjetër, nga ëmbla në të djegësën. Qëka po thu që është përgjigjë burimi në këtë rast? Nën A. Nën A, në bidoz sheqeri, pra shumë e ëmbël,
ec e gozo, përgjigjo ndryshe. Apo? Përgjigjo të sa. Po, tani. Edhe 5 pikë të tjera për juve. Po vazhdojmë, pyetja e njëjtë është edhe për... Apo në të njëherë me lecut lutna. Po, gjithë. Përgjigjës. Si da pas. Nëse, e kom pyet me edhi, nëse gruaja juaj do të pasqyrohej me një ushqim. Do të kishte mbi dosë sheqeri, shumë ëmbël. Do të ishte ushqimi djegës, më thonë që më nëshë marrë më vjeti për dëshmëlet, apo është një ushqimi që dhe të shumë, kafshatat e para e ndryshe, tani kafshatat tjera është ndryshe, pejtë amëllës në djegës. Qysh po thuj që është përgjigjë me dhja? Cila jetë ti në këtu? Unë jam të djegës ta, se unë i bëjë zakonisht ma djegës ta. Kësa e pëlqenë tëmë? Jo të ushqimi, jo të ushqimi. Qëfar personi jetë ti? Unë qysh të shë ty. Qysh të shë? Te ëmbla, te ëmbla. Mendova që po më pyetë për ushqime, si për gardesone, po. Ja. Zakonisht i pëlqejnë djegës. Nëse gruaja juaj do të pasqyrohej me një ushqim. Okej, te ëmbla je. Po, te ëmbla. Okej. Njëjtë për gjithë është saktë, 5 pikë edhe për juve. Balotash vojzë. Si pa te exit pullet të parë. Të pagabushëm dheri më tash. Po. Exit pulli ka thonë ndryshë, Allah, 35 me 40 pikë. Mendova që po shkojnë ka 15 pikë zëherë. Po bojnë gjithë shkabe me këtu. Jo, vetëm pytja e parë pa opcion është 15, tjera dhe në ka 5. Pyetja e tretë, Bastrije, e kom pyt burimin. Oso gotë. Huha! Pytja e tretë është e gotë. Vonë pas mes njate, ju keni një thirje, do tëtë burime që i banë telefoni. A. Edhe nuk e hopë telefonin, se u konë një shok. Qështë pa temen? Avdija Shfajtës. A. Edhe me qatë shok e ka lanë, do tëtë me u taku me panin ndeshje të futbolet. Por, kje bënë situatën dyshuse se se hopi telefonin. Qështë kështë reagu te, kërë kështë kështë hopë telefonin. E kështë pytë, a u konë për një me shoku edhe nuk kështë insistu ma shumë. Kështë insistu me pa vetë, edhe kjo kështë kriju një debat që pse t'i pithu burimit a në altesho edhe kështu, edhe pse s'pi beson. Apo e teta për atë pa zhurmë me nëzonë zhurmë i burimin edhe ti mandej kur të nëzonë zhurmë i hen kontrol telefonet. Cila jetë ti të këto tri opcionet? Në no? Dhe që kështë e veta ashtë shoku edhe ty. Okej. Përgjigja është publicitet. Jo, së përshkuja e publicitet, përgjigja është e sakt. Edhe 5 pikë të tjera, në këtë vojtë partë, paga bushëm jeni. Jeni ofër biletave të Astravelit. Dhe më thonë... Në tojnë a i fitu në dy partë. Po. Obre? Jeni ofër. Pyetjen e njëtë, po ja bëj edhe gëzimës. E kom pytë me dinë që vëmë pas në mesnate, pibon telefoni edhe nuk e hapë telefonin se është një shok i veti që e kanë lo njësër me pa futbol. Po, me qese nuk e hapë telefonin, kjo punë e bëndë të të shumë shqetsu se situatën edhe dyshuse. Ski faj në këtë rast. Qysh kështë reagu ti në këtë rast? E kështë pytë që është me dëvërtit shoku edhe së kështë insistu ma shumë, apo kështë insistu për me pa vetë, që kishë kriju debat, masë ne i pëse s'po mbeson, pëse kështu, pëse ashtu. Apo, kishë e prit pa zhumë, me nëzonë gjumi, edhe mandej, i kishë e ki kontrol telefonit të medis. Cila jetë te? Në mes të dytës edhe të tretës, po me ndojve që pak. E dyta ishte edhe njerë? E dyta kishë insistu me pa vetë, edhe kjo kriju në debat, edhe i thu pëse, edhe në është, pëse s'po më beson e kështu, kështë kriju debat që s'po i beson me diz, edhe e treta, kështë prit pa zhurmë me nëzonë gjumi me redin, edhe i kështë hi në telefonet kontrol. Cila jetë? Të fundet. Pret pa zhurmë të zëzgjumi edhe t'i hi në kontrol telefonet. Okej. Përgjigja është e pa sakt. Po, këgja e sakt, me di? Telefon në fshim. Po. A mërë menja që mos... E kom shpjegu në karakter, po kjesë se di, ma shumë u hutu se sa e dingë.
Mes dy janë sysha e sigurt. Nuk është problem, nuk është problem. Aspak se kena pik gjatë lojës. Jo, jo, s'ka lidhje për pik, po po. Përgjigja që e ka thonë me dy thotë se veç e kishte pyetur është vërtet shok edhe s'kishte insistuar më shumë, por nuk ka lidhje, sepse deri më tash rezultati i pikëve është kështu. Çifti Bastrije Burim kanë 25 pikë dhe çifti Gëzime Mehdi kanë 20 pikë. Në këtë pjesë të tonë, ma ofër biletave është Burimi me Bastrin, por ma ofër pyetjeve të shpejta, se tani mes pyetjeve të shpejta dihet a fitoni ajo shpërblimin. Por ne tash po shkëputemi pak sepse do t'i kemi pyetjet për gratë edhe mandej do t'i ftojmë meshkujt ose djemt ose burrat me ja u bë pyetjet e njëjta. Kthehemi pas pak. Jemi në pjesën e pyetjeve me gratë. Edhe kemi nga tre pyetje për së cilën, pyetje do t'jenë të njëjta, edhe e para që kam u përgjigj është Bastria, pastaj Gzimja. A jeni gati për pyetjet? Po. Nice, perfekt. Bastria, cila është një sjellje në shtëpi që ju të dy si çift e keni të përbashkët, pra veproni njëjtë? Më thonë për shambull, si të shkojnë në shtëpi, të inga dhe zënë televizorin. Se një veprim që e kini të njëjtë në shtëpi. Atë përgjigjem unë e para në këtë. Po më re lirësht. Na si të shkojmë në shtëpi, shkojmë të njëjtë në kohë dhëtë. Edhe okay. Dhëtë him kuzhinë. Onë për më përgadit, kjo kështë e po të ndihmaj, po. Oke, okay, atë vishë më shti durë në hongër. Ja, më ndihmaj, në dhe kështë vetëm. Oke, oke. Në kuzhinë. Po e bëj përgjigjen. Po Bastrite? Te na përqafin fëmija. Aha. Të veni saj. Kur vjen Burimi prej pune, përqafin fëmija. Po, okay, do me thonë, keni përqafimin nga fëmijët. Okej. Okay. Në rregull. Për shkak të pyetja e dytë. Bastrije, pyetja e dytë tëtë. Udhimi i ti i ëndrave do të ishte më mirë. A, kokteje plazhi në hijen e palmave duke u shmangur diellit përvolues. B, thot vizit atraksioneve turistike, zbulim, në çantë shpinës, aventurë, kështu që ka qef do të thot me ushtetit. Apo e teta thot ciklizëm dhe ngjitje në bjeshk, vetëm me qëllim për të qëndruar edhe gjatë pushimeve në formë të mirë trupore. Cili prej këtyne treve është Burimi? Thonë kja asë një omi. Jo, jem në mes të pësë dhe cës, po përshkoj me cënë, se bjesh këtë i dënë shumë. Okej, okay. Në regull. Gzime, cili është media në udhimin e andrave të ti? Kokteje plazhi në njëhien e palmave, të rujt pe i djelit, apo vizit atraksioneve turistike, dhe një zbulim, ai qanë të shpinës që ka qef me shku të aventurieri i ri i shekullit në 2021, më falë, i shekullit 21, se 2021 kështë të zonë në rytë, apo i tredje është qiklizëm dhe në gjitje në bjeshkë, cilë për këtyn është me dio. Mes të parës edhe të fundit, po ma te për të fundit, se bjeshkët i danë shumë. Bjeshkët? Natyran bjeshkët i danë shumë. Okej, okay, në regull. Edhe pyetja e tretë. Bastrije. Pyetja tretë thotë, fëmijët tuaj bëjnë një sherrë që për ty është i papranueshëm, por për të nuk është as tragjike. Si reagon ai? Do të thotë, shkojnë me një pjesë që imagjinojeni. Bëhet nervoz përse po i çorton ti fëmijët dhe ju thot fëmijëve që s'keni bërë diçka të madhe. I çorton fëmijët para teje, mirë po të thot vetëm ty që e të prove. Apo nuk përzihet hiç në raport me çortimin që ja bën fëmijëve. Do të thonë jam anën pa hatynë. Të bëja. Në mbë. I qërton, para ti e për ty thët që... Pa. Se e të për, okej. Okay. Gzime? Edhe njëherë, a ka mëndësi? Po. Me lito? Pytja është, fëmijët tuaj bëjnë një sherë që për ty është i papranueshëm, por për me e dijen nuk është qashtazike. Qysh reagon ai? Bëhet nervoz, pse po i qërton ti fëmijët, edhe ju thët fëmijët që s'keni bo diçka të madhe, ja, më nanën aty, ne. I qërton fëmijët para teje, mirë po të thot vetëm ty që e të prove.
apo e teta nuk përzgjit hiç në raport me qërtimin që ja bën fëmijëve? Ma ti për me di është e dyta, e qërtan djalin, por gjithmonë e qërtan në ato që dosh me dëgju mamin ma shumë, por mund thët që mire ki se dhët me qërtu. Ok. Me qenë me sjellë shumë. Në regull, perfekt. I kemi përgjigjet, kështë se ne tash, për iftojmë burrat këto, edhe për ja u bëjmë pyetjet e njëjta, të shohim se ku jemi me përgjigje. Ok? Ok. Në regull. Kthehemi në studio. Na u kam bashkangjitur dhe djemt tash në këtë pjesë, që pyetjet e njëjta që ja bëm grave, tash kemi mi bo burimet edhe me disë. Burim, pyetjen e parë ja kam bo Bastris, cila është një sjellje në shtëpi që ju të disi qift e keni të përbashkët, pra veproni njëjtë. A petë mene që që është rrëth mive dhe qka. Afro, afro pak. Shpavon i ngus me lu me ta, me bozhuru më ka pak me ta, vëdin. Edhe në sen qetë pak mi... Mi ngërzhov. Po dhe, po, shtu di qka. Ma me nej. Okej. Për qafimi fëmijeve, loja e fëmijeve dhe ngërzhatja e fëmijeve. Për shumë, i bje me kon e njëta gjuhë, përgjigja është e sakt, për shkak si Bastria ka thonë që të përbashkët e kemi. Për shkak pyetja e njëjtë për Mehdiun. Cila është një sjellje në shtëpi që ju të disi qift e keni të përbashkët, pra veproni njëjtë. Për shembull, se të shkoni në shtëpi e bëni çacen. Çka është një çacen? Pa i kështu në logjik, si të shkojmë shumë, do të minru teshat e asfaltit e një veshat të... Parketit. Jo në ato të kuzhinës e abëden, që do të më bogati me t'ju li kuzhinës me t'i hikështë. Okej. Unë po mendoj që... Se di që është me përmbledhë, po me ndimon një i tjetëri punë të shpisë, dhe mund qka janë diçka kështu të përbashkët, mendoj që ato kem mi ndihmon një tjetrit, në qëtë kopjus. Okay. Por nësi cila punë, qoftë kuzhina, qoftë me te kafë shinë se ne qëshëm qëshë, mëri mëri mëri. Ne farë vetë, vetë... Okej, me dhe... Përgjigjen të thonë po e marë si të saktë. Për shkak se e përmenem, nes të rishat, po të s'po nalë shë vlo. Ja, ja, ujtë nalë, ta unë... Përgjigja këtë është saktë, se Gzimja ka thonë që se të shkojmë shpe, direkt të dhëtë janë kuzhinë. Tha, unë e gatuj, tha me dhja, tha, më më një mundë që të ka pak. E këmë pas thonë me një rast dherë, thash, po më pysin për kuzhinë, thash, unë shumë e du kuzhinë, jam atin e du kuzhinë, a di me përgatit, a përgatit, thash, jo e, thash, unë kuzhinën e du, a me përgatit, hiq mu, unë për kuzhinë për klasë. Viseqën. Po dhe, du, kështu. E i mirë, jam edhe me përgatit, po po bëja i gërë. Cili është ushqimi që e bën ma me qef? Ma me qef? Po. Do ujtë nëzit pak, kjo shlak ato të makarona, është bërë, dhe... E ka një të mirë si zbukuran shumë ushqimet. E dhe nalë është këshirësi. E dhe është mirë se s'kinoj me nëjë ofër, se e një kur dherë dhe të ujtë, a vërë. A, po. Këtë punë tjera. Perfekt, me alarm dhepen. Okej, pyetja e dytë. Oha. Burim, e kom pyet Bastrin. Udhëtimi i ti i ëndrave dhe të ishte më mirë, dhe dhëtë udhëtimi i ati i ëndrave. Kokteje plajë në njën e palmave duke ju shmangë djelit përvëlluës, dhe që parave në uvetën, apo vizit atrakcioneve turistike, zbulim në i qonë të shpinës, aventura, apo e treta, qiklizëm dhe në gjitje në bjeshkë, vetë me qëllim për të qëndruar dhe gjatë pushimeve në formë të mirë trupore. Cili jeti shto? Menoj që e dyta, përshkak si kam qef me dolë, me po venë, ndryshme, nashta dhe punën e kam qësësisuaj që në ensemble, në bimë shku në festivalin tërgëmëtore, më tu ishe në shumë vend të budë të si në akonë, edhe një parforme përveç që e përfaqësojmë Kosovën, kemë kohë të lirë edhe vetë agenda festivalit qënë me po vene ndryshme që po shkove vetë, nështë edhe zdinë mi gjithë që ato vene. Qaj. Kështu që
Na, është ashtë me dhonë një remi sa sajë, na më kam edhe, kam qef me dollë me po venet, me i vizitu venet. Ok. Se që e dyta është. E dyta, vizion, vizit atrakcioneve turistike, zbulim. Ok, për zgja jote është, qëre, ma se ka të bëj me ty, është e sakte jote, ja. Po, sa ka thonë pastria është e pasakt. Pastria ka thonë se që kizëm edhe një qatë. Dhe bjesht e du, në store mytë në të qitë bjesht, po. Po që është të se hash. Ok, pytja e njëjtë është edhe për Medin. Udhëtimi i ti i ëndrave do të ishte më mirë, e kam pytë Gëzimin. Për ty udhëtimi e të jamërë. Veç paramenu vetën. Nën A, kokteje plajji nën hijen e palmave. A i zotin arrujt. Që i mundet shumë letë mu bo për mes astravel, dhe mon. Po, që e hapshtë. Ode, mundet astravel me më qupi i gjumi shumë letë, apo këtën, peon në rrës edhe me më qupi në shkondë. Oja, ke kokteje plajji nën hijen e palmave, që mundësot nga astravel. Vizit atrakcioneve turistike, zbulim, edhe kjo mundësot nga astravel. Apo qiklizëm dhe në gjitje në bjeshk, vetëm me qëllimin për të qëndruar dhe gjatë pushimeve në formë, edhe kjo mundësohet nga astravel, dhe që këtë pak duhesh me u lëllë, se duhesh me unëzit pak për pjetë. Po, mundesh me shku edhe me kërtonën, që kena bjesh të dur. Po, shamu, kena bjesh këtë të na. Po, fix. Po, vishdo me thonë noftin e pagun astravel, apo? Ja, me bicikl, këtë thamë në qiklizëm. A, ju që i tha, kjo me shku me vetur, a vëdi thash, te di... E, këte e këzdihet. E pa, po, marrë veshën së... Jo, më shfarë. Ha... Te, me palma, që palma, di shka sështë ka ma... Se ta shkollin ka qa njëk palma, di nuk umboshën për shtypje. Qiklizmi, me të drejten, kjo... Bashkënusja jem... Nuk o që i ka fort marrë bicikleta, sështë... Së më mërmenë që e kemë në ufartë... Jo, pytja ka të bëj për ty, udhëtimi ytë i andra. Pe kuptoj, po përgjigjen kjo po mëndoj se na. A, në regusht. Kjo besoj e ka ndru më shku bashkë, ju veç më në vetë. Po, okej. E më ju në gjitë bjeshkës në ku bashkë ka laj. Edhe cila është përgjegje, ote? Te dyta ma shumë, te dyta. Te dyta, vizit atrakcioneve turistike. Përgjigja është... e pasakt. Qa prele, më përgjigje, po më këpjo nga petë dytën, sigurone, ua, te, shkovon, a shkoj, ja, ja. Tret. Përgjigja ka qenë qiklizëm dhe ngjitje në bjeshk, vetëm me qëllimin për të qëndruar dhe gjatë pushimeve në formë të mirë trupore. Ti bjeshka i pëlqen, po... Po dhe, po. Doko që pritoj më ngjitja. Ndo dhe, po. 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 Ndo dhe, Se jam urmenja më nëgjit pak lartë. Po, se më urmenja më nëgjit, se dhe shardion është ti. Sa mojtë gojlën ty, ke hupi. Po, në minimum 10 km në diti kom eci, unë se kom gojlën këtë forma bëti, po... Kur dusht ju? Pyetja e tretë. Ami kështë e qenë mi hupën e pak kilogram, se sot i që i hupe 5 pik. Jo, jo, si hupe unë i rruj mirë. Kursim të orë. Shkojmë të pyetja e tretë për burimin. E kam pyet Bastrin, fëmijët tuaj bëjnë një sherrë që për ty është i papranueshëm, do të thotë për Bastrin është e papranueshme ai sherrri, por për të nuk është as tragjike, për ty s'është as tragjike. Çysh reagon ti? Buhesh nervoz, pse po i çorton Bastria fëmijët, edhe ju thot fëmijëve që do ti thu fëmijë ai se s'keni bukur gjë. Apo bëja thot i çorton fëmijët para teje, mirë po të thot vetëm ty që e të prova. Të ti qërton fëmijët edhe i thu Bastrisë pëse pje bërtet. Apo e treta, thët, nuk përzgjit hyqë në raport me qërtimin që ja bën fëmijëve. Cili jetë ti për kështu në të rjave? Pis, brodhe, dyqe. Ti e i dyti, i qërton fëmijët para... Pa, i thoma, dhe, se më bëtami këta, dhe, po nome, Allahire... Që? Një gotë e mena, një komplet jetër gotë, a, e, dhe... Okej. Sa pëllet të rëllifare. Përgjigja është e sakt. Përgjigja është e sakt, se njëtë është përgjigjë edhe Bastria. Medi, pyetja njëtë është edhe për ty. Fëmijët tuaj bëjnë një sherrë që për Gëzimin është e papranueshme, por për ty nuk është ashtë tragjike. Qysh reagon ti? Buhesh nervoz, pse po i qërton Gëzimja fëmijët edhe
i thot fëmijëve se s'keni i thu te fëmijëve se s'keni bë diçka të madhe. Apo i çerton fëmijët para teje, mirë po të thot vetëm ty që e te prove. Do të thot ti i çerton fëmijët, po mandej i thu gëzimës se e te prove, si ju bërtit edhe ti. Apo e treta nuk përzihesh hiç në raport me çertimin që ja bën fëmijëve. Cili je ti prej këtyne tre opsioneve? Realisht, kur ti hy me qërtu, kanë të nëzotën e qërtu e rëmë. Shështë... Të dole dhe në bërë. O po, këtë këshi dhe rëmë, avri. Një, të i thonë këshi që apo një pëshpithonë, avri. Kështë të e qërtu fërë. E dyta po më duket ma kombinume se po realisht edhe qërtoj fëmin që ka, amo kur e qërtoj, nusën jo në sytë fëmis, dore në zamër, apo din? Qashtë? E bojmë i tërheqje taktike dhe i thamë qere, atë e zbëte pak mës... Mës jelë fartë. Mës jelë fartë, ose jo aty ku, ku duket. Përgjigja jote është e saktë. Hojtë dëshy që. Edhe, tash vetë se kemi arë tek fundi i pyetjeve dhe përgjigjeve dhe kemi një rezultat final për të dy palët. Vesh do na me lutë regjin, më më kalzu sa se ty Benedi. Ok. Qifti Burim dhe Bastrije kanë 25 pik, ndërsa qifti Medi dhe Gëzime kanë 20 pik, për 5 pik. Kështu që... Po që ja kena qilu, kena thot 20 pike, na mi fituat, po t'kështu në film. Po po, e që ta ma shumë. Unë një vëron në adonë, ti ma shumë edhe nga ke. Fix numri që e kemi thënë fillim. Fix, fix numri, po nëse kesh me të barazën, e shkon e kështë qilu. Jo, bare vazhdo se... Vazhdo ti vëllit të tua, të mua. Oke, okay, sepse tash Burimin me Bastrin dhe ta kena dhe një pjesë tjetër të pyetjeve të shpejta, ku pas atyre pyetjeve të shpejta edhe zbulohet nëse e fitoni do thotë çmimin e dy biletave të udhëtim në Turqi. Sa që po ju çoj. Strava. Po der kom. Ai nivel ti çashtu a veçunë? Jo, më tha njëri mu. A le të zgjë bëla. Kështu që faleminderit shumë për kohën që ja u kemi marrë dhe keni ardhur. Unë u kënaqsa shumë, seriozisht. Faleminderit edhe për juve, edhe na. Faleminderit. Shumë mirë kalum. Faleminderit shumë. Ne tash po shkojmë tutje me pyetjet e shpejta me Burimin edhe me Bastrien. Burim, a e di gruaja juaj pica e preferuar? Po. Shpis. E sakt. Shenja e horoskopit? Po. Dem. E sakt. Emri i shokut më të ngushtë? Po. Bujar. E sakt. Vitin kur jeni taku? Po. 2018. E sakt. Muaj i preferum? Po. Maje. E sakt. Ngjyra e preferume? Po. E zez. Uuu, e sakt. 3-6 përgjigjet e sakta pe i Burimit dhe pe i Bastris. Burim. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ju zyrtarisht jeni bua dhe qifti i parë që e keni fitu shpërblimin e apo një zemër nga Astra, është sponsorion general, dy bileta për në Turqi. A kemi ndu ke kime shku? Alo, a qëta është Henes, ka dilë, së në shpejta këmë bua. Këmë me shku? Në Turqi keni me shku. A ne, a me lishku? Biletat aeroplanit? A me lishku? Po, veç... Urime edhe njëra, faleminderit shumë. Faleminderit e nërë poftesën. Dëshirojmë sukses edhe më shumë në këtë emision. Interesant. Edhe mos me kohën për shavë për zhizit, besoj të para afer të kryesur e më bo një varë lëj shumë. Definitiv. Për ndryshe, në kalu mirë, shpesoj që edhe te po edhe publikve që le ka përcil këtë emision ka kalu mirë. Falen të rujmë Astra Velen, sponsorin tuj, për këtë të thëmë, kështu, pita të që thëmë pa prit, pa kujtë. E pas, një se keni ditë heqë përmdo dhe të keni ardhë. Ja, ja. Mande e keni marrë vesh. Kjo është edhe ma e bukra e kitë këtë emisionit. Faleminderit shumë edhe juve. Faleminderit shumë dashur shikues. Ne shihemi prapë javën tjetër në apo një zemër. Mirëmbëjtje.